Çmimet e reja të karburanteve ishin një shok për qytetarët e Maqedonisë së Veriut. Në fillim të javës, nafta u shtrëngtua me rreth 16 cent për liter, ndërsa benzina me rreth 9 cent. Për të bërë një krahasim për atë se sa më shumë paguajnë qytetarët e Maqedonisë së Veriut për karburant, do ta marrim një shembull të thjeshtë me 20 euro karburant pra për një makinë. Pra, nëse para 2 ditësh keni marr 20 euro, keni paguar, pra 20 euro keni marr 16.4 litra, ndërsa tani i merrni vetëm 14.5 litra, që do të thotë se qytetarët e Maqedonisë së Veriut janë në humbje për 2 litra karburant. Qytetarët e komentojnë si çmenduri këtë rritje të menjëhershme, që është vetëm një nga shtrëngtimet të shumta të periudhës së fundit që po rëndojnë buxhetin familjar. Çdo konsumator ndjen rritjen. Më thon drejtën, është di çmenduri është kjo. Dëshmimi. Sa keni vrejt që ka pas dalim? Për shemu, zakonisht jenë bushin dhe shta rezervuarin po, e plot. Po. Sa më shumë harqim keni tash? Bore tash, dikon 30% po, 30, dhe më stam 40. Dalimi madhë shumë. Shumë më shumë? Po, shumë. Qka du të me bo shteti? Shka du të me bo, janë e tash rejtëm ketë, janë e ta liron që shdojtë. Edhe vizitorët nga Kosova, të cilët rëndom bushin naftë në Shkup për shkak të çmimit më të lirë, e ndjejnë shtrëngtimin e karburanteve. Për para, për shembull, nëse kena qit 50 litra, kena pagu dikon 50 euro që shukon, a qëtesh për shembull, nëse i merë 50 litra, pagu në 70 euro. Si e vlerëson ti këtë rritje, është normale? Jo, jo, hiç normale, nuk është. Plus to, pak ma lirë se të nga në Kosovë, po të nga në Kosovë është ekstrem shumë. Një 70 këtu, nuk e di sa, një 30-40, por standardi jetës është shumë i ulët për këtë çmimin. Megjithatë, shteti ka reaguar shpejt për të mbrojtur standardin e jetesës. Kryeministri Dimitar Kovacevski njoftoi se shteti do të heqë dorë nga një pjesë e akcizave për karburantet, derisa të stabilizohet çmimi në bursën botërore. E ulim akcizën në bazë të çmimeve të bursës. Dizeli nga 85.5 denar do të ulet për 10.5 denar dhe do të jetë 75 denar. Benzina në vend se të jetë 91.5, do të ulet për 11.5 denar dhe do të jetë 18 denar. Deri tani akcizat dhe TVSH-ja përbënin më shumë se 1/3 e çmimit të naftës dhe benzinës. Për 1 litër dizel pagueshin rreth 50 cent për akcizë dhe TVSH, ndërsa për 1 litër benzin rreth 62 cent.